Zyra e prokurorisë së lartë publike në Beograd ka caktuar mas para burgimi prej një muaj për babani 13 vjeçar që vrau të nxënës dhe një roje në shkollën fillore. Zyra e prokurorisë tha se babai nxënësit së klasës së 7 u mor në pyetje pasi ai, identifikuar me inicialet VK, u akuzuar për akte serioze kundër sigurisë së përgjithshme. Siç ishte njoftuar paraprakisht Zyra e prokurorisë, do t'i propozoj gjykatës që të dëshuarit të caktohet masa e para burgimit në mënyrë që të mos ketë ndikim të dëshmitarit dhe që të mos e përsërisë veprën brenda një muaji të shkurtër, për shkak të ankthit të shaktuar të publikut. Prokuroria tha se babai 13 vjeçar gjatë seancës mohoi se ka kryer krimin dhe se paraqiti në detaj mbrojtjen e tij. Dyshohet se ai ka trajnuar djalin e tij për të përdorur armët e zjarrit dhe municionin, duke e marrë me veten në shoqatën e qitësve për të ushtruar që të gjuajë me armë zjarri, pavarësisht faktit se ai është 13 vjeç dhe aktivitetet e trajnimit të tilla nuk janë të përshtatshme për moshën e tij, tha prokuroria në Beograd. Sa po arriti në shkollë, nxënësi nxori armën e zjarrit nga çanta e tij dhe qelloi rojen e shkollës dhe më pas nxënësit dhe mësuesin e historisë, tha Ministria Serbe e Punëve të Brendshme më herët. Pas arrestimit, Ministria e Brendshme njofti se nxënësi kishte përdorur dy pistoleta për të kryer krimin dhe se armët i kishte marrë nga babai i tij. Menjëherë pas kësaj ngjarje, babai i nxënësit u arrestua. Ministri i Brendshëm Bratislav Gašić tha se të dyja armët ishin me leje. Në njoftimin e zyrës së prokurorisë publike u tha se i dyshuari nuk ishte siguruar kushte për ruajtjen e sigurt të armëve dhe municioneve që ata të mos binin në duart e personave të paautorizuar. Prokuroria tha se sulmuesi nuk ka përgjegjësi penale sipas ligjit në fuqi dhe se është vendosur në mbikëqyrje në një spital psikiatrik për fëmijë dhe të rinj.